Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Dashi. Duhet të bëni rikuperime në raportin në çift, por shumë prej jush do të frenohen nga krenaria e tepërt, e cila mund t'i pengojë në arritjen e synimeve. Ndikimi i hënës favorizon gjithë ata që janë vetëm për të gjetur shpirtin binjak. Në punë parashikohen bashkëpunime të rëndësishme, të cilat garantojnë sukses. Demi. Venusi do ju vinë në ndihmë për përmirësimin e raporteve ndërpersonale duke ndjekur emocionet tuaja. Dëshira për të rigjetur harmonin do ju zbus. Ata që janë vetëm do jetojnë histori të reja dashurie dhe disa mund të gjenë njeriu në zemrës. Në punë do jeni të vendosur që të çoni deri në fund çdo angazhim. Binjakët. Nuk do të mungojnë tensionet në raportin e çift. Ekuilibri për shumë nga të lindurit e kësaj shenje është në rrezik, ku duhet të tregoni shumë durim për të rigjetur harmoninë e humbur. Për ata që janë vetëm, parashikohen momente të mëdha pasioni. Sa i takon sferës profesionale, mund të merrni propozime interesante ndërkohë që parashikohen edhe ndryshime. Gaforrja. Ndikimi i hënës në shenjën tuaj do të ndikojë në çdo situatë të ditës. Përfitoni nga prania e saj për të forcuar raportin me njeriu tuaj të zemrës. Për shumë nga ata që janë vetëm, mund të ketë zhvillime pozitive. Në punë të jeni të favorizuar dhe do jeni në qendër të vëmendjes. Luani. Marsi do ketë ndikim të kundërt me shenjën tuaj dhe kjo gjë rrezikon të minojë raportet me njerëzit që kanë më shumë rëndësi për ju. Edhe pse mendoni se keni të drejtë, veproni me diplomaci. Për ata që janë vetëm, parashikohet rikthim pasioni. Në sferën profesionale mund të hasni në kundërshtim me eprorin, por kjo gjë nuk do ju pengojë që të çoni deri në fund atë që keni nisur. Virgjëresha. Të lindurit i kësaj shenje mund të bëjnë gjumin e qetë pasi dashuria shkon ashtu si që kanë dëshiruar prej kohësh. Për ata që janë vetëm, parashikohet një rikthim pasioni dhe një lidhje e re premtuese. Në punë, dita do jetë e bukur ku yjet janë në favorin tuaj. Peshorja. Kush ka përjetuar një ndarje prej pak kohësh duhet të bëj kujdes në dashuri. Çiftet që janë të konsoliduara duhet të mbajnë në kontroll lidhjen me shumë kujdes. Për ata që janë vetëm, parashikohen momente tensioni, ndërsa në punë dikush do ju nervozojë për diçka që nuk e meritoni. Akrepi. Një dhimbje ende e pranishme mund t'ju shtyshë të shikoni drejt së kaluarës duke e harruar të tashmen. Për ata që janë vetëm, parashikohen zhvillime të reja. Sa i takon sferës profesionale do të ketë ulje ngritje, por bëni kujdes që të mos humbisni fokusin tuaj. Shigjetari. Planet nuk do të kenë as pak ndikim të favorshëm dhe kjo gjë mund të ndjellë pak kënaqësi dhe tensione. Nëse jeni vetëm, para se të ekspozoheni ndaj një personi, bëni mirë të sqaroni fushën e ndjenjave. Puna do të ecë pa të papritura dhe momentalisht është e vetmja gjë e sigurt që keni. Bricjapi. Jeta sentimentale do jetë në krizë dhe do të jeni totalisht të shpërqendruar. Megjithatë, insistoni me vendosmëri në arritjen e objektivave tuaja. Ata që janë vetëm do të kenë dëshirë të nisin një kapitull të ri shkruan Gota News. Në punë hëna do të ketë ndikim negativ duke ju përballur me situata as pak të pëlqyeshme. Ujori. Ndikimi i Venusit në shenjën tuaj do ju bëj më të guximshëm se zakonisht dhe do të arrini që të befasoni partnerin duke mos ju rezistuar dot. Nëse jeni vetëm, kjo është dita e dur për të afruar me një person që pëlqeni. Në punë kjo ditë do jetë mjaftër frytshme ku do të keni mundësi që të nxirrni në pah aftësit tuaja. Peshqit. Mund të dominoheni nga nostalgjia gjatë kësaj dite lidhur me një person të veçantë nga e kaluara juaj. Vlerësoni me kujdes rrethanat në mënyrë që të mos cënoni raportin aktual. Ditë mjaft e favorshme parashikohet për ata që janë vetëm, të cilët do të kenë takime interesante dhe intriguese. Sa i takon punës, mund të gjeni shtysa të reja pozitiva.